Në kujtim të balerinës së ndjerë Hueyda El Saied u vendos një pemë dhe një stol në Parkun e Liqenit. Familjarë, dashamirës dhe personazhe të artit dhe kulturës shqiptare përkujtuan në ditën e saj të lindjes prezantuesen dhe balerinën e njohur Hueyda El Saied, e cila ndërroi jetë pas një sëmundje të rëndë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, tha se Hueyda-n do kujtoj gjithnjë si një vajzë me energji shumë pozitive. Kur ne ishim të vegjël, shkojmë në shkolla Kosova, gocat e baletit ishin pak më të ndaj, ishte gjenerata e Hueydës, sa kishin filluar spektaklet e vallëzimeve, ne i shkonim si të vegjël gjithë admirim. Edhe na dukeshin sigurisht ishin personazhe mitik që dilin nga televizori dhe ecin me njerëzit e thjeshtë e normal. Edhe do ta mbaj gjithmonë ashtu në maj të puanteve, me atë ecjen e lehtë të rrugë Elbasanit për të shkuar ke shkolla baletit, edhe pastaj si kryetar Bashkie dhe si qytetar i këtij qyteti, si një nga gocat me energjinë më pozitive, me një energji të bukur, shumë solare, me shumë dashuri, në një vend, jo vetëm Shqipëria, gjithë Ballkani, Europa, që po mbushet gjithmonë më shumë me urrëtie, me toksina, ajo bashkonte njerëz. Të pranishëm në këtë moment përkujtimi ishte edhe bashkëshorti i balerinës së ndjerë, si dhe miq të Hueyda El Sayed.